Parashikimi i hyjeve për ditën e sotme, 12 vjetor 2019. Dashi, në këtë periudhë të dhjetorit do të keni mundësi që të kuptoni se çfarë duhet të bëni në dashuri. Dhe nëse duhet të merrni një vendim, duhet të mendoheni mirë. Në fillim të muajit nuk morët konfirmime, ndërsa tashmë një miqsi mund të rezultojë intriguese. Dhjetori favorizon të gjithë ata që janë në çift. Demi, Muaji po ikën në mënyrë të tensionuar, por viti që vjen pritet të sjellë të reja të rëndësishme si martesë, bashkëtesë apo një dashuri të madhe. Bëni mirë të, të qëndroni sa më larg polemikave. Në dashuri, kush është duke u shoqëruar me një person aspas transparent apo po jeton një histori të vështirë, do të kalojë ditë aspas të lehta. Në punë parashikohen tensione binjakët duhet ta kuptoni se çfar duhet të bëni gjatë këtyre ditëve. Bëni mirë që të afrohuni me persona që mund t'ju ndihmojnë. Jeni natyrë krijuese, ndaj mundohuni që gjatë këtyre ditëve të realizoni një ëndër të madhe në varësi të situatave me të cilat po përballeni. Gaforia, kjo mes jap parashikon futjen e disa lidhjeve në krizë për shkak se keni nevojë për qartësi. Duhet të veproni në mënyrë që të dilin nga situata ku ndodheni. Do të bëni zgjidhje të rëndësishme, por nëse mbyllet një derë, do të hapet një tjetër. Luani, yje do t'ju favorizojnë gjatë kësaj dite dhe do t'ju mbushin me energji. Parashikohet që të kaloni disa momente qetësie. Një pjesë e të lindurve të kësaj shenje do të shënojnë rikuperime të ndjeshme. Parashikohen shpenzime. Virgjoresha, do të përjetoni një rënje dhe lodhje, gjë kjo që mund të bëjt të thoni gjëra që nuk i mendoni. Në dashuri është momenti për të vepruar, ku shka një pun të cilën duhet të ambroj, duhet të përvesh mëngët, pasi diçka nuk po ecën, si që duhet. Peshoria, kjo është një periud mjaft komplekse, për sa i takon djenjave, jeni duke jetuar në një ambjen as pak të favorshëm, për shka këtë trative me të cilat jeni përbalur, ullëtimet dhe zhvendosjet janë mjaft të favorizuara, kush është i dryezuar mes dy historive, duhet të bëjë qartësi me veten. Akrepi, gjatë kësaj dite mund t'jo ikë në një fjalë më shumë, por me ju e të nanën tuaj, do t'ja dilni. Nëse keni dyshime lidhur me disa qështje, vetëm të i ri do t'a ri që t'i sjaroj. Qili është mjaft i favorshëm për sa i takon dashurisë. Shigjetari, rezultatet nuk do të mungojnë, në punë, nëse keni një ide, mundohuni që ta vini në jetë. Në dashuri do të ketë diçka për të rikuperuar. Bricjapi. Shfrytëzojeni më mirë këtë ditë, pasi ka çështi që mund të mbeten pezull. Projektet e reja janë mjaft të favorshme në këtë periudhë. Lidhur me ndjenjat do të ketë një rikuperim të ndjeshëm. Ujori, të rejat më të mira do të vinë në vëndin e punës, ku parashikohen mjaft fitime, në dashuri do të jeni pak të quditëshëm, ku do të keni luatje të ndjeshme, e keni të vështirë që të dashuroheni, pasi jeni vazhdimisht në kërkim të një iluzioni. Dhe e fundit peshit, ndiheni disi nervoz, nëse ka njerës që ju pëlqenë apo kërkoni më shumë sigurin në dashuri, do të arrini të gjeni pasionin e kërkuar. Gjatë këtyre orve do të ketë ndryshimet të rëndësishme, por bëni kujdes me tensionet, historit e lindura prej kosh ka nevoj për një shtys më shumë, e India do të jetë, e mbushur me lodhje, ndërko që ju do të vini në vënd disa gjëra. Pra ky është horoskopi për ditën e sot me ju urojmë një të ejnët të mbarë.